Me rastin e festës së 8 marsit, kryetari i bashkisë Buqiz, Lefte Ralla, ka pritur në zyrën e ti stafin e grave që kanë më shumë vite pune në administratën e bashkisë. A i dërsoj zonjat e stafit të bashkisë si një pasuri e madhe për këtë institucion, të cilat kanë shërbyer për vite me radhë me profesionalizm dhe përkushtim. Alla shprehu urimet më të mira për to, duke shpresuar se viti i ardhshëm do t'i gjejë të gjithë qytetarët tanë të çliruar nga pandemia që ka zgjatur prej më së një viti. Të nderuara nëna, është një kënaqësi e veçantë që më jepet sërish mua mundësia për të qenë me ju në këtë 8 mars në ditën tuaj. U bën disa vite që kjo ditë ka bërë bashkë nëna, gra dhe vajza nga gjithë bashkia jonë. Më e bukur e këtyre organizimeve ka qenë se në këto festa kanë marrë pjesë zonja që si bashkon as bindje politike, as krahina e as ndonjë interes tjetër. Ka qenë madhështia të qenurit nën dhe grua, ajo që ju ka mbledhur juve dhe që na ka shtyrë ne për t'u gjendur pranë e për t'u krijuar disa mundësi arktimi, sa do pak modeste qofshin ato. Situata pandemike bëri që si vjet të jemi më të kufizuar në organizimet me rastin e kësaj feste. Unë shpresoj që viti i ardhshëm të na gjejë krejt ndryshe, të hapur e me shëndet të plot. Ne jemi të gjithë të vetëdijshëm se një grua sot është jo vetëm gjysma e shoqërisë, por edhe gjysma më e rëndësishme e saj. Ju jeni gra, vajza, bashkëshorte, profesioniste, mjeke, juriste, politikane, biznesmene e tjerë. Historia ka treguar se ju ofroni më të mirën tuaj në familje dhe shoqëri, duke qenë aktive në çdo hallë të saj, me përkushtim e përgjegjësi. Ju gjithmonë keni ofruar një model të pa shembull të sakrificës njerëzore. Ju mbani mi supe një përgjegjësi të madhe, duke mos rreshtur asnjëherë së ofruari dashuri dhe paqe për familjet tuaja, një kontribut ky i paçmueshëm. Unë sot ndihem falendërues ndaj të gjitha grave, nënave dhe vajzave të Buqizës, të cilat historikisht kanë treguar dhe kanë përcjell vlera të pakrahasueshme jo vetëm në edukimin e fëmijëve, por edhe në kujdesin ndaj familjes dhe paqes sociale brenda shoqërisë tonë, padyshim që meritoni më të mirën e kësaj bote. Si kryebashkiak dhe i zgjedhur me vullnetin e qytetarëve të bashkisë Buqizë, e ndjesi përgjegjësi të veçantë, angazhimin tim për fuqizimin e statusit të gruas në shoqëri, familje, ekonomi, politik, e çdo fushë të jetës, një dimension ky themelor për zhvillimin e një shoqërie të hapur, demokratike e të lirë. I lumtur që edhe partia e cilën përfaqësoj ka ndjekur një linjë promovimi të figurës gruas përmes një përpjekje të vazhduar për të rritur nivelin e saj të përfaqësimit në çdo nivel të qeverisjes. Gjej rastin që sot të shpreh mirënjohje pa fund për të gjitha sakrificat dhe për kushtimin tuaj. Respekt për gjithçka keni bërë dhe bëni për ne, për vlerat që përcillni brez pas brezi dhe kontributin e pakrahasueshëm që keni në familjen dhe shoqërinë shqiptare. Edhe njëherë gëzuar 8 marsin, festën tuaj. Po me rastin e 8 marsit, në mjediset e bibliotekës së qytetit, ai u takua dhe me punonjësit të pastrimit dhe gjelbërimit. Ai udhëroi atyre buqeta me lule dhe uroi 8 marsin. Po nga zemra uroj thellësisht, gëzuar e përshëndet familjarisht. Mos inshallah jo si do të kishim dashur ishim në vend tjetër ta festonim siç e kemi festuar vitet të tjera bashkërisht. Por ju dini që kushtet janë nuk janë të favorshme për këtu, pandemia e ka bërë punën e vet. Inshallah, 8 marsi tjetër, jemi të lirë, qliru nga këtë luftë, nga kjo armiki pa dukshme, dhe së bashku të jemi të hapur, dhe sa ma shumë fatë dhe mbarësit keni dhe ju familje të gëzuar dhe për shumë vjetë shumë. Gëzuar dhe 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 gëzuar